Veprat e apostujve. Hyrje. Ngritja në qell e Jezusit. Tregimin e par e bëra u Teofil mbi të gjitha gjërat që Jezusi nisi të bëj dhe të mësoj. Deri në ditën në të cilën u mor në qell, pasi u kishte dhënë urdhërime në përmjet frymës së shenjtë apostujve që ai kishte zgjedhur. Atyre, pasi pati vuajtur, ju paraqiti ngjallur me shumë prova bindese. Duke u parë prej tyre për 40 ditë dhe duke folur për gjërat e mbretërisë së Perëndisë. Dhe, duke u gjendur bashkë me ta, i urdhëroi ata që të mos largoheshin nga Jeruzalemi, por të prisnin premtimin e Atit, që, tha ai, e keni dëgjuar nga unë. Sepse gjoni pagëzoi me ujë, por ju do të pagëzoheni me frymën e shenjtë mbas jo shumë ditësh. Kështu, ata që ishin mbledhur bashk e pyetën duke thënë: Zot, a do ta rivendosësh në këtë kohë mbretërinë e Izraelit? Por ai u tha atyre: Nuk ju takon juve të dini kohët dhe momentet e përshtatshme që ka përcaktuar Ati me autoritetin e vet. Ju do të merrni fuqi kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju dhe do të bëheni dëshmitarët e mi në Jeruzalem, në të gjithë Juden, në Samari dhe deri në skajin e Dheut. Mbasi i tha këto gjëra, ndërsa ata po e vështronin, u ngrit lart, një re e përfshiu dhe u ahoqi prej syve të tyre. Dhe, si ata po i mbanin sytë e ngulitur në qell, ndërsa ai po largohej, ja, dy burra në rroba të bardha ju paraqitën atyre. Dhe than: Burra Galileas, pse qëndroni e shikoni drejt qellit? Ky Jezus, që u është marrë në qell nga mesi juaj, do të kthehet në të njëjtën mënyrë me të cilën e keni parë të shkoj në qell. Atëherë, ata u kthyen në Jeruzalem nga mali që quhet i Ullinjve, që është afër Jeruzalemit sa një ecje e së shtunës. Dhe, si u kthyen në qytet, u ngjitën në sallën e sipërme, ku rrinin Pietri dhe Jakobi, Gjoni dhe Andrea, Filipi dhe Thomai, Bartolomeu dhe Mateu, Jakobi i Alfeut dhe Simon Zelshmi dhe Juda i Jakobit. Të gjithë këta ngulmonin me një mendje të vetme në lutje dhe agjërim së bashku me gratë, me Marin, nënën e Jezusit dhe me vëllezërit e tij. Matia zgjidhet apostull në vend të Judës. Në ato ditë, Pietri u çua në mes të dishepujve dhe numri i emrave të mbledhur ishte rreth 120 dhe tha: Vëllezër, ishte e nevojshme që të përmbushej ky shkrim, të cilin fryma e shenjtë parafoli me anë të gojës së Davidit në lidhje me Judën, i cili u bë prijes i atyre që e kapën Jezusin, sepse ai ishte i numëruar bashkë me ne dhe kishte pjesë në këtë shërbes. Ai pra fitoi një arë me shpërblimin e paudhësisë dhe duke rënë kohë poshtë, plasi në mes dhe të gjitha të brendshmet e tij u derdhën. Kjo ju bë e njohur të gjithë banorëve të Jeruzalemit, sa që ajo arë në dialektin e tyre është quajtur Akeldama, që do të thot ara e gjakut. Në fakt, në librin e psalmeve është shkruar: Shtëpia e ti u bëftë e shkret dhe askush mos banoft në to. Dhe
tjetër kushe zënd dhe tyren e ti. Duhet pra që ndër burrat që kanë qenë në shoqërinë tonë, gjithë kohën në të cilin Zoti Jezus ka hyrë dhe ka dalë midis nesh, duke filluar që nga pagëzimi i gjunit, e deri në atë ditë kur u mor në qiell nga mesi ynë, një prej tyre të bëhet dëshmitar me ne i ringjalljes së tij. Dhe u paraqitën dy, Jozefi, i quajtur Barsaba, që ishte i mbi quajtur Just, dhe Matia. Dhe duke u lutur, than: Ti, o Zot, që i njeh zemrat e të gjithëve, tregu cilin nga këta të dy ke zgjedhur, për të marrë shortin e kësaj shërbese dhe apostullimin, nga i cili Juda u largua për të shkuar në vendin e tij. Atëherë hodhën short, dhe shorti ra mbi Matia, dhe ai u shtua të 11 dishepujve. Veprat e apostujve, kapitulli 2. Zbritja e frymës së shenjtë. Kur erdhi dita e rrëshajeve, ata ishin të gjithë bashkë, në një mendje të vetme, në të njëjtin vend. Dhe befas nga qielli erdhi një ushtim, si ajo e një ere që fyn furishëm dhe e mbushi gjithë shtëpin ku ata porrinin. Dhe atyre u dukën gjuhë si prej zjarri, të cilat ndaheshin dhe zinin vend mbi secilin prej tyre. Kështu, të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe filluan të flasin në gjuhë të tjera, ashtu si fryma e shenjtë u ajepte të shpreheshin. Por në Jeruzalem banonin disa judenj, njerëz të perëndishëm nga të gjitha kombet nën qiell. Kur u dëgjua ajo ushtim, turma u mblodh dhe u hutua, sepse secili nga ata i dëgjonte të flisnin në gjuhën e vet. Dhe të gjithë habiteshin dhe mrekulloheshin dhe i thoshin njëri tjetrit: Ja, a nuk janë të gjithë Galileas këta që flasin? Si vallë secili nga ne i dëgjon të flasin në gjuhën e vet antare? Në partet, medët, elamitët dhe banorët e Mesopotamis, të Judës dhe të Kapadokis, të Pontit dhe të Azis, të Frigjis e të Pamfilis, të Egjiptit dhe të pjesëve të Libis, për balë Kirenës dhe në të ardhur nga Roma, dhe ne të ardhur nga Roma, Judenj dhe Prozelit, Kretas dhe Arab, i dëgjojmë të flasin për gjërat e mëdha të Perëndis në gjuhët tona. Aleluja. Dhe të gjithë habiteshin dhe ishin hutuar dhe i thoni njëri tjetrit: Ç'të të thot kjo? Kurse të tjerë i përqeshnin dhe thoshin: Këta janë plot me verë të ëmbël. Fjala e Pietrit ditën e rrëshajëve. Por Pietri u qua në këmbë, bashkë me të 11-të, dhe u foli atyre me zë të lartë: Judenj dhe ju të gjithë që banonin në Jeruzalem, merrni njoftim për këtë dhe dëgjoni me vëmendje fjalët e mia. Këta nuk janë të dehur, siç po mendoni ju, sepse është vetëm ora e tretë e ditës. Por kjo është ajo që ishte thënë në përmjet profetit Joel: Dhe në ditët e fundit do të ndodhë, thot Perëndia, që unë do të përhap nga fryma ime mbi çdo mish, dhe bijtë tuaj e bija tuaja do të profetizojnë, të rinjtë tuaj do të shohin vegjime, dhe të moshuarit tuaj do të shohin ëndra. Në ato ditë do të përhap nga fryma ime mbi shërbëtorët e mi dhe mbi shërbëtorët e mia, dhe
do të profetizojmë. Haleluja. Dhe do të bëjmë rekulli lart në qell dhe shenja poshtë mbi tokë. Gjak, zjarr e avull tymi. Dielli do të kthehet në errësirë dhe hëna në gjak, para se të vijë dita e madhe dhe e lavdishme e Zotit. Dhe do të ndodhë që kush ta ketë thirrur emrin e Zotit, do të shpëtohet. Haleluja. Burrat e Izraelit, dëgjoni këto fjalë. Jezusi Nazareas, njeriu i duftuar nga Perëndia, ndërju me vepra të fuqishme, me mrekulli dhe shenja që Perëndia bëri ndër ju me anë të tij, siç edhe vetë dini, ai pra, sipas këshillit të caktuar dhe të paranjohur të Perëndisë, ju dorëzua juve dhe ju e zut dhe me duart e të padrejtëve e gozhduat në kryq dhe e vrat. Por Perëndia e ka ringjallur, si e zgjidhi nga ankthet e vdekjes, sepse nuk ishte e mundur që vdekja të mbante atë. Në fakt, Davidi thot për të: e pata vazhdimisht Zotin para meje, sepse ai është në të djathtën time, që unë të mos hiqem. Për këtë u gëzua zemra ime dhe nga zëlloi gjuha ime, dhe edhe mishi im do të qëndroj në shpresë, sepse ti nuk do të lësh shpirtin tim në hades, dhe nuk do të lejosh që i shenjë të ytë të shohë kalbjen. Ti më ke bërë të njohur udhët e jetës, ti do të më mbushësh me gëzim në pranin tënde. Vëlezër, mund të thuhet haptas për Davidin patriark, që a i vdiq dhe u varros, dhe varri ti është ndër ne deri ditën e sotme. A i pra, duke qënë profet, e dinte se Perëndia i kishte premtuar me betim, se nga fryti i belit të ti, si pas mishit, du të ngjallet Krishti, për të ulur mbi fronin e ti. Dhe, duke parashikuar këtë, foli për ngjalljen e Krishtit, duke thënë se shpirti i tij nuk do të lihej në Hades dhe se mishi i tij nuk do të shihte kalbjen. Këtë Jezus Perëndia e ka ringjallur dhe për këtë të gjithë ne jemi dëshmitar. Ai pra, duke qenë i ngritur në të djathtë të Perëndisë dhe duke marrë nga ati premtimin e frymës së shenjtë, ka përhapur atë që ju tani shihni dhe dëgjoni. Sepse Davidi nuk është ngritur në qiell, madje ai vetë thot: Zoti i ka thënë Zotit tim, ulo në të djathtën time. Derisa unë t'i vë armiqtë e tu si stol të këmbëve të tua. Ta di pra me siguri gjithë shtëpia e Izraelit se atë Jezus që ju e keni kryqëzuar, Perëndia e ka bërë Zot e Krisht. Të kthyerit e parë. Kur ata i dëgjuan këto gjëra, u pikolluan në zemër dhe pyetën Pietrin dhe apostuj: vëllezër, ç'duhet të bëjmë? Atëherë Pietri u tha atyre: pendohuni, dhe se cili nga ju le të pagozohet në emër të Jezus Krishtit për faljen e mëkateve, dhe ju do të merrni dhuratën e frymës së shenjtë. Sepse premtimi është për ju dhe për bijtë tuaj dhe për gjithë ata që janë larg, për ata që Zoti, Perëndia ynë, do t'i thërras. Dhe me shumë fjalë të tjera u përbetohi dhe i nxiste duke thënë: shpëtoni veten nga ky brez i çoroditur. Dhe ata që e pranuan fjalën e tij me gëzim u pagëzuan. Atë ditë
ushtuan rreth 3000 veta. Ata ishin ngulmues në zbatimin e mësimit të apostujve, në bashkësi, në thyerjen e bukës dhe në lutje. Dhe të gjithve u kishte hyrë druajtja, dhe shumë shenja e mrekulli bëheshin nga dora e apostujve. Por gjithë ata që besonin, rrinin bashkë dhe çdo gjë e kishin të përbashkët. Dhe i shisnin pronat e pasurit dhe u andanin të gjithve, si pas nevojës së çdo njërit, dhe ngulmonin me një mendje të vetme çdo ditë në tempull dhe duke e thyer bukën nga shtëpia në shtëpi, merrnin ushqimin me gëzim dhe me thjeshtësi zemre, duke lavdëruar Perëndin dhe duke gëzuar simpatinë e gjithë popullit. Dhe Zoti i shtonte kishës çdo ditë ata që ishin shpëtuar. Veprat e apostujve, kapitulli 3. Shërimi i të çalit. Fjala e Pietrit në tempull. Por Pietri dhe Gjoni u ngjiteshin bashkë për në tempull, rreth orës së 9, në orën e lutjes. Dhe aty ishte një njeri i çalë që prej lindjes, të cilin e sillnin çdo ditë dhe linin afër derës së tempullit, e ashtu quajtur e bukura, për të kërkuar lëmosh atyre që hynin në tempull. Ai, kur pas se Pietri dhe Gjoni po hynin në tempull, u kërkoi lëmosh. Atëherë Pietri me Gjonin, duke i ngulur sy mbi të, i tha: "Na shiko." Dhe ai po i shikonte me kujdes, duke shpresuar se do të merrte ndonjë gjë prej tyre. Por Pietri tha: "Unë nuk kam as argjend, as arë, po atë që kam, po ta jap." "Në emër të Jezus Krishtit Nazarenas, çohu dhe ec." Dhe si e kapi nga dora e djathtë, e ngriti në këmbë, dhe në atë çast ju forcuan këmbët dhe nyjet. Dhe me një të hovur, u ngrit në këmbë dhe filloi të ecë. Dhe hyri me ta në tempull, duke ecur, duke u hedhur dhe duke lavdëruar Perëndin. Dhe gjithë populli e pa duke ecur dhe duke lavdëruar Perëndin dhe e njohën se ishte ai që rrinte ulur para derës së bukur të tempullit për të kërkuar lëmosh. Dhe u mbushën me habi dhe çudi për atë që i kishte ndodhur. Atëherë, ndërsa i çali që ishte shërbuar rrinte ngjitur mbas Pietrit e Gjonit, gjithë populli, i çuditur, rendi drejt tyre te portiku të quajtur i Salomonit. Dhe Pietri, duke parë këtë gjë, i foli popullit duke thënë: "Burrat e Izraelit, pse po mrekulloheni për këtë? Ose pse po na ngulni sytë sikur ne me fuqin ton të vetme ose me perëndishmëri të kishim bërë që ky njeri të ecë? Perëndia e Abrahamit, e Isakut dhe Jakobit, Perëndia e jetërve tan e ka përlëvduar birin e tij Jezusin, të cilin ju ja dorëzuat Pilatit dhe e mohuat për para ti, me gjithë se a i kishte vendosur të lironte. Por ju e mohuat të shenjtin, të drejtin dhe kërkuat që t'ju jepe një vrasës, dhe vrat princin e jetës, që Perëndia e ka ringjallur prej së vdekuri dhe për të cilin ne jemi dëshmitar. Dhe për besimin në emër të Jezusit, ky njeri, të cilin ju po e shihni dhe e njihni, u fortësua nga emri i tij, dhe besimi që është në përmjet ti, i ka dhënë shërimin e plotë të gjymtyrve në praninë e të gjithëve ju.
porta një o vëlezër. Une di që e keni bërë nga padia, ashtu si që kanë bërë edhe prerët tuaj. Por, kështu Perëndia i ka përmbushur ato që kishte para thënë me gojen e të gjithë profetëve të vetë, se Krishti i ti do të vuante. Pendohuni pra, dhe kthehuni që të shlyhen mëkatet tuaja, dhe që të vinë kohët e fladit nga prania e Zotit. Dhe ai të dërgoi Jezus Krishtin, që ju ishte predikuar më par juve, të cilin qielli duhet ta mbajë deri në kohën e ripërtëritjes të të gjitha gjërave, për të cilën Perëndia ka folur nëpërmjet gojës së gjithë profetëve të tij të shenjtë, që nga fillimi i botës. Vetë Mojsiu në fakt u tha etërve: Zoti, Perëndia juaj do të ngjallë për ju një profet, si unë nga mesi i vëllezërve tuaj. Dëgjojeni në të gjitha gjërat që ai do t'ju thotë. Dhe do të ndodhë që kushdo që nuk do t'a dëgjoj atë profet, do të shkatërrohet në mes të popullit. Gjithashtu, të gjithë profetët, të gjithë ata që kanë folur qysh nga Samueli e këtej, i kanë shpallur këto ditë. Ju jeni bi të profetëve dhe të beslidhjes që bëri Perëndia me etërit tanë, duke i thënë Abrahamit: dhe ne dhe në pasardhësit e tu do të bekohen të gjitha kombet e dheut. Perëndia më së pari, pasi e ngjalli birin e tij Jezusin, ju a ka dërguar juve që t'ju bekojë, duke larguar secilin nga ju nga paudhësitë e tij. Veprat e apostujve, kapitulli 4. Pietri dhe Gjoni para Sinedrit. Ndërsa ata po i flisnin popullit, priftërind, komandanti tempullit dhe saduqen, u turën vita, të zemëruar sepse mësonin popullin dhe shpallnin në Jezusin ringjalljen e të vdekurve. Dhe ishti në dorë dhe i futu në burg deri të nesërmen, sepse ishte ngrysur. Por shumë nga ata që ua kishin dëgjuar fjalën besuan, dhe numri i burrave u bë rreth 5000. Të nesërmen, prerët, pleqt dhe skribët u mblodhën në Jeruzalem, bashkë me kryepriftin Anan dhe me Kajafën, Gjonin, Aleksandrin dhe të gjitha ata që i përkisnin parefisit të kryepriftërinjve. Dhe si i nxorën aty në mes, i pyetën: me që pushtet ose në emër të kujt e keni bërë këtë? Atëherë Pietri, i mbushur me frymën e fshehtë, u tha atyre: krerë të popullit dhe pleqtë të Izraelit, nëse ne sot gjukohemi për një mirësi që ju bë një njeriu të sumur, për të ditur si u shërua ai, le ta njihni të gjithë ju dhe mbar populli i Izraelit se kjo u bë në emër të Jezus Krishtit Nazareas, që ju e kryqëzuat dhe që Perëndia e ringjalli prej së vdekurit. Me anë të tij ky njeri del pra para jush i shëruar plotësisht. Ky është guri që ju ndërtuesit e hodhët poshtë dhe që u bë guri i qoshes. Dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër në qell që u është dhënë njerëzve me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Ata, kur e panë çeltërsinë e Pietrit dhe të Gjonit, dhe duke kuptuar se ishin njerëz të pamësuar dhe parësim, u mrekulluan dhe si i njihnin se kishin qenë me Jezusin. Duke parë pastaj në këmbë pranë tyre njeriun që u shërua, nuk mund të thoshin asnjë gjë kundër. Dhe pasi u urdhëruan të dalin jashtë Sinedrit,
u konsultuan me njëri tjetrin duke thënë: "Çto bëjmë këtyre njerëzve? Sepse u është njohur të gjithë banorëve të Jeruzalemit se është bërë një mrekulli e dukshme prej tyre dhe ne nuk mund ta mohojmë. Por që kjo të mos përhapet më shumë në popull, t'i shtrëngojmë me kërcënime të rrepta, të mos i flasim më asnjëriu në këtë emër." Dhe si i thirrën, u dhan urdhër atyre të mos flasin fare dhe as të mësojnë në emër të Jezusit. Por Pietri dhe Gjoni, duke ju përgjigjur atyre, thanë: "Gjykoni ju, nëse është e drejt para Perëndis t'ju bindemi më shumë juve se sa Perëndis. Sepse ne nuk mund të mos flasim për ato që kemi parë dhe dëgjuar." Ata, pasi i kërcënuan përsëri, i lanë të shkojnë, duke mos gjetur mënyrë se si t'i ndëshkojnë për shkak të popullit, sepse të gjithë përlëvdonin Perëndin për ato që kishte ndodhur. Sepse njeriu në të cilin kishte ndodhur ajo mrekulli e shërimit ishte më shumë se 40 vjeç. Kur u liruan, ata u kthyen tek të vetët dhe u treguan gjithçka që prerët e priftërimve dhe pleqt u kishin thënë. Kur i dëgjuan këto, ata unanimisht e ngritën zërin te Perëndia dhe thanë: "O Zot, Ti je Perëndia që ke bërë qiellin, tokën, detin dhe gjithçka që është në ta. Dhe që me anë të frymës së shenjtë ke thënë nëpërmjet gojës së Davidit shërbëtorit tënd: Pse u zemëruan kombet dhe pse kurdisin gjëra të kota? Mbretërit e dheut u ngritën krye dhe princat u mblodhën bashkë kundër Zotit dhe kundër Krishtit të Tij. Sepse pikërisht kundër birit tënd të shenjtë që ti e vajose, u mblodhën Herodi dhe Ponc Pilati, me jo hebrejnë dhe me popullin e Izraelit, për të bërë të gjitha ato që dora jote dhe këshilli yt kishin paracaktuar. Dhe tani, Zot, shqyrto kërcënimet e tyre dhe lejo që shërbëtorët e tu të kumtojnë fjallën tënde me plot shilëtërsi, duke e shtrirë dorën tënde për të shëruar dhe që të kryen shenja dhe mrekulli në emër të birit tënd të shenjtë Jezusit." Dhe, mbasi që në lutur, vendi ku ishin mbledhur u drodh, dhe të gjithë u mbushën me frymën e shenjtë dhe e shpallnin fjalën e Perëndisë me çiltërsi. Bashkimi i vullnetshëm i pasurive midis të krishterëve të parë. Anania e Safira. Dhe numri i madh i atyre që besuan ishte me një zemër të vetme dhe me një shpirt të vetëm. Askush nuk thoshte se ç'kishte ishte e vetë, por të gjitha gjërat i kishin të përbashkëta. Dhe apostujt me fuqi të madhe i jepnin dëshmi të ringjalljes së Zotit Jezus, dhe hir i madh ishte mbi të gjithë ata, sepse midis tyre nuk kishte asnjë nevojtar, sepse të gjithë ata që zotëronin ara ose shtëpi i shisnin dhe i sillnin fitimin nga gjërat e shitura, dhe i vinin të këmbët e apostujve. Pastaj, se cilit i jepej si pas nevojës së tij. Kështu Jose, i mbiquajtur nga apostujt Barnaba, që do të thotë biri i ushullimit, Levit me priardhje nga Kipro, kishte një arë, e shiti dhe solli fitimin dhe i vuri te këmbët e Jezusit. Veprat e Apostujve, kapitulli 5. Kurse një farë burri me emër Anania, me gruan e vet Safira, shiti një arë,
u mbati për vete një pjesë të parave me miratimin e gruas dhe e qoi mbetjen të këmbët e apostujve. Por Pietri i tha, Anania, pse Satani ta mbushi zemrën që të gënjesh frymën e shenjtë dhe të mbash një pjesë të çmimit të arës? Po të mbetej e pashitur, a nuk të të ngel të jotja? Dhe ato që more nga shitja, a nuk ishin valë në dispozicionin tënd? Pse e shtive në zemër këtë gjë? Ti nuk e gënyer njerëzit, por Perëndin. Kur i dëgjoj këto fjalë Anania, ra për tokë dhe dha shpirt. Dhe një frikë e madhe i zuri të gjitha ta që i dëgjuan këto gjëra. Atëherë u ngritën disa të rinj, e mbështollën, e mbartën jashtë dhe e varrosën. Dhe afërsisht, tre orë më vonë, hyri dhe gruaja e tij, e cila nuk dinte ç'i kishte ndodhur. Dhe Pietri i drejtoi fjalën duke thënë: "Më thuaj, a e shitë të arën për kaq?" Dhe ajo u përgjigj: "Po, po, për aq." Atëherë Pietri i tha: "Pse u morët vesh që ta tundoni frymën e Zotit? Ja këmbët e atyre që e varrosën burrin tënd, janë në prag të derës dhe do të të mbartin jashtë edhe ty." Në moment ajo ra te këmbët e tij dhe dha shpirt. Dhe të rinjt, si hynë, e gjetën të vdekur, e mbartën jashtë dhe e varrosën pranë burrit të saj. Kështu një frikë e madhe e zuri gjithë kishën dhe gjithë ata që i dëgjonin këto gjëra. Dhe shumë shenja dhe mrekulli bëheshin në mes të popullit nëpërmjet duarve të apostujve. Të gjithë me një mendje të vetme mblidheshin në portikun e Salomonit. Dhe asnjëri nga të tjerat nuk guxonte të bashkohej me ta, por populli i lartësonte. Kështu Zotit i shtohej një numër gjithnjaj më i madh besimtarësh, turma, burrash dhe grash. Aqësa i binin të sëmurët në sheshe, i vinin në shtretër e në shtroja, që kur kalon të Pietri, të pak të nhia e ti të mbulon të ndonjë nga ata. Edhe një turm nga qytetet për rreth të urrejt në Jeruzalem, duke sjell të sëmurët dhe ata që mundoheshin nga frymrat të ndyra dhe të shëroheshin. Lirimi i mrekullueshëm i apostujve nga burgu dhe dëshmia para Sinedrit, këshilla e Gamalielit. Atëherë u ngritën kryeprifti dhe të gjithë që ishin me të, domethënë sekti saduqejve, plot smirë, dhe vun dorë mbi apostujt dhe i futën në burgun publik. Por një angjëll i Zotit, natën, i hapi dyert e burgut dhe, si i nxorri jashtë, tha: "Shkoni, paraqituni në tempull dhe i shpallni popullit të gjitha fjalët e kësaj jete." Dhe ata, si i dëgjuan këto, hynë në tempull kur zbarte dita dhe mësoni. Por kryeprifti dhe ata që ishin me të, erdhën dhe thirrën bashkë Sinedrin dhe të gjithë pleqt e bijve të Izraelit. Pastaj dërguan rojet në burg për t'i sjellë apostujt. Por rojet, kur arritën në burg, nuk i gjetën, dhe kur u kthyen, bën raportimin e tyre, duke thënë: "Ne e gjetëm burgun të mbyllur me kujdes dhe rojet në këmbë përpara dyerve, por kur i hapëm, nuk gjetëm asnjë njerëz brenda." Por kryeprifti, komandanti i rojeve të tempullit dhe krerët e priftërinjve, kur i dëgjuan këto gjëra, mbetën të habitur lidhur me këtë, sepse nuk dinin ç'donte të thoshte gjithë kjo punë. Por erdhi dikush që u raportoi atyre duke thënë: "Ja, këta njerëz që ju i futët në burg janë në tempull
dhe po mësojnë popullin. Atëherë komandanti shkoi me roje dhe i solli, pa dhunë, nga frika se mos populli i vriste me gurë. Kështu pra, i sollën dhe i paraqitën përpara sinedrit. Dhe kryeprifti i pyeti, duke thënë, po a nuk ju kemi ndaluar rreptësisht të mësonin atë emër? Dhe ja, ju e keni mbushur Jeruzalemin me doktrinën tuaj dhe doni që të bjerë mbi ne gjaku i atij njeriu. Por Pietri dhe apostujt, duke u përgjigjur, thanë, duhet i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve. Perëndia e tërvetan e ka ringjallur Jezusin, që ju e vratë duke e varur në dru. Perëndia e lartoi me të djathtën e vetë dhe e bëri princ dhe shpëtimtar, për t'i dhënë Izraelit pendimin dhe faljen e mëkateve. Dhe për këto gjëra ne jemi dëshmitar të ti, si edhe fryma e shenjë, që Perëndia u ka dhënë atyre që i binden. Kur i dëgjuan këto gjëra, ata u turbuan dhe vendosën t'i vrasin. Por një farise me emër Gamaliel, mësues i ligjit dhe i nderuar nga gjithë populli, u ngrit në këmb, në sinedër, dhe urdhëroi të nxirren jashtë apostujt për një moment. Pastaj u tha atyre të sinedrit, burrat e Izraelit, mendohuni mirë për atë që do t'u bëni këtyre njerëzve. Sepse pa kohë më parë u ngrit Teuda, që thoshte se ishte dikush, rreth tij u mblodhën afër 400 burra, por ai u vra dhe të gjithë ata që e kishin ndjekur u shpërndan dhe u asgjësuan. Pas tij, në kohën e regjistrimit të popullsisë, u ngrit Juda Galileas, që tërhoqi pas vetes shumë njerëz. Edhe ai humbi, dhe të gjithë ata që e kishin ndjekur u shpërndan. Tani unë po ju them të rrini larë këtyre njerëzve dhe t'i lironi, sepse në qoftë se ky plan ose kjo vepër është për njerëzve, ajo do të prishet. Por nëse është prej Perëndisë, ju nuk mund ta prishni, sepse do të gjendeshit në luftë kundër vetë Perëndisë. Dhe ata ja vun veshin, dhe mbasi i thirrën apostujt, i rrahën dhe u dhanë urdhër të mos flasin në emër të Jezusit. Pastaj i lanë të shkojnë. Kështu, ata u larguan nga sinedri, duke u gëzuar sepse qenë çmuar të denjë të hyen për emrin e Jezusit. Çdo ditë në tempull e në për shtëpi nuk pushonin duke mësuar dhe duke shpallur lajmin e mirë, që Jezusi është Krishti. Haleluja. Haleluja. Deri këtu leximi i Biblës sot. Do të dëgjojmë radhës tjetër. Ju uroj një ditë super të bekuar. Në emrin e Jezusit.